Partia Demokratike e Kosovës nëpërmjet një performanse në sheshin kryesor të Prishtinës. Ka përmbledhur listën prej 100 dështimeve në 100 ditëshin e punës e qeverisë Kurti. Deputetja PDK, Floret Zeynullahu, ka thënë se dështimet e kësaj qeverie janë të mëdha, duke cituar se kjo qeveri dezertoi si pasoj e paftësis për të menaxhuar me pandemin dhe ekonomin e vendit. Nuk guxoi të merrte me temat e ndjeshme të vendit, si kurse dialogu me Serbin. Mbi të gjitha qeveria Kurti, për 100 dit rezikoi misin e shenjt me shtetet e bashkuara të Amerikës dhe do të mbetet e fundit që kërcënoi këtë raport historik. Kryeministri Kurti është zyrtari parashtetëror që akuzoi rënd SBA-n për ndërhyrje në rrëzimin e qeverisë, por që për një gjë të tillë nuk u pajtua ministri jashtëm i tij, Glau Konjufca, tha Zeynullahu. Ajo vëlltoi më tej duke përmendur edhe miratimin e buxhetit, të cilin e vlerësoi si në mënyrë klandestine në emër të pandemisë, ndërsa tha se pako ja ndar, por ekonomia është e pamjaftueshme dhe po rrezikohen seriozisht investimet e qytetarëve dhe bizneset e tyre. Por sipas PDK-s, kjo qeveri do të mbahet mend edhe për shkeljet e kushtetutës, cënimin e sovranitetit dhe punësimet e militantëve nëpër borde publike. Kjo qeveri e shkarkuar do të mbahet mend për shumë rekorde të këqija, por rekordi i shkeljeve kushtetuese dhe mos respektimi i vendimit të gjykatës kushtetuese do të jetë një rekord i zi. Do të mbahet mend se kjo qeveri dorëzoi sovranitetin në duart të Beogradit, lejoi punëtorët shëndetësor nga Serbia të futen pa kontroll dhe pranoi një mi teste duke ndihmuar Serbin ta përmirësoj imazhin. Kjo qeveri për 100 ditë do të mbahet mend për borde militantësh, punësime familjare si edhe për dhënien e tenderave të afërmve dhe bashkëpunëtorëve të tyre, tha ajo. Sipas PDK-s, qeveria Kurti dështoi edhe në menaxhimin e situatës në kohë pandemie, ku sipas kësaj partie, kjo qeveri krijoi karantinën, të cilën e keq menaxhoi përmes lidhjeve politike, familjare dhe partiake, duke falsifikuar edhe moshën e njerëzve për të mos u karantinuar. Kjo qeveri krijoi karantinën, të cilën e keq menaxhoi përmes lidhjeve politike, familjare dhe partiake, duke falsifikuar edhe moshën e njerëzve për të mos u karantinuar. Sot përpasoi sikur të kishim teste të mjaftueshme dhe në kohë reale. Ndoshta edhe nuk do të kishim humbjen e jetës së agonit. Kjo qeveri foli edhe kundër UÇK-s. Punsoi këshilltar nga komuniteti serb që e mbështesin Ratko Mladićin. E hapi kufirin me Serbin, por e mbylli atë me Shqipërinë, tha ajo. Prandaj, sipas PDK-s, secila ditë e kësaj qeverie në ikje është një ditë më pak shpresë për qytetarët e Kosovës.